Zyrtarët amerikanë thonë se propozimi Rusisë për sigurimin dhe asgjësimin e armëve siriane është i mundur, por i vështirë dhe i ndërlikuar, ndërkohë që sekretari i shtetit Kerry takohet në Gjenevë me homologun e tij rus Sergei Lavrov. Zyrtarët e Pentagonit thonë se janë në gjendje ta financojnë një operacion kundër Sirisë nëse do të jetë nevojshme, ndërsa luftanijet amerikane po qëndrojnë në pritje në detin mesdhe, gati për të goditur ndaj objektivave në Siri nëse urdhërohen. Dhoma e përfaqësuesve miratoi një projekt ligj që ndalon subvencionet për njerëzit që kanë nevojë të blejnë sigurime shëndetësore, derisa administrata Obama të vërë në zbatim një sistem verifikimi për të shmangur abuzimet. Zonja e parë Michelle Obama, e cila prej disa vitesh i nxit amerikanët të hanë ushqime të shëndetshme dhe të bëjnë më shumë fizkulturë, doli sot me një nismë të re që inkurajon njerëzit të pinë më shumë ujë në dobi të shëndetit të tyre.